ishte më rëndësit përfshim institucionet të cilët kanë kompetenca në këtë drejtim. Ministria e Financave është shumë e rëndësishme për shkak se ne duhet të gjejmë burimet financimit. Sot kemi diskutuar disa opsione. Në një, të financohet nga buxheti i shtetit, krejtësisht, dhe në dy, të sigurojmë kredi nga fondet, nga institucionet financiare ndërkombëtare. Ministria e Financave është ajo që bën sigurimin e mjeteve, prandaj është rëndësishme. Gjithashtu, drejtoria e rrugëve është shumë e rëndësishme për shkak se ata janë në një mënyrë edhe institucioni bazë, por edhe zëvendës kryeministri dhe ministri për çështje ekonomike janë të rëndësishëm për ta kompiluar gjithë këtë proces. Me rëndësi është që kemi tani një grup qendror që do ta koordinoj unë si koordinator nacional për ndihmat huaja, për shkak se të gjitha fondet evropiane vijnë nëpërmjet sekretariatit për çështje evropiane, por edhe si njëri që është i interesuar veçanërisht për ndërtimin e kësaj autostrade.